Pregoj pak se që ndodhi tani, jam duke qenë shumë e lot. Hasan është nësor, djalin e komshies, është 5 vjeç. Nishë gjatë gjithë kohës, më nga smonë me kunja që. Ta fjarë, ba tha se s'kam pyetur në njëherë unë ty. Se ti mua me vërtet më pëlqen shumë, tha po, nuk e di se që moshe keti. Dhe për që do duhet mosha ime? Tha po ta di tha që martohemi dot apo s'martohemi dot? A, jo, i thash jam shumë madhe unë për ty, thash jam 30 vjeqa. E ta, 30 vjeqa, tha që viti i bje? Është për 30 vjeqa, është 94. Ua, tha, i mbalë më ndirë o sa vërë.